Vllaznia në futboll për femra nis fazën e grupeve të UEFA Champions League me një ndeshje të madhe në shtëpi, teksa pret në Lorëbori që ekipin e Real Madrid, trajneri Vllaznis Nikolin Leka u shpreh si mik gati për këtë sfidë të rëndësishme. Patjetër që jemi gati, kemi gjithë këto që punojmë për këtë sfidë, e dina që është një sfidë e rëndësishme, por në fund të fundit është një garë, që në çdo garë njerohin që të marrë rezultat sa më pozitiv. Vllaznia është gati, vajzat janë përgatitura nga gjitha pikpamjet, si fizikisht, teknikisht, taktikisht, por edhe morale kanë shumë të lartë. Duke ditur që ekipi jon përpara vajzat e ekipit ton kanë një karakter të zakonshëm në fushën e lojës dhe këtë do ta shprehim edhe ditën e ndeshjes. Normalisht që Reali ka një emër të madh, është elitën e futbollit evropian, por edhe Vllaznia nuk mendet mbrapa, përderisa na kemi ardhur në 16, nuk kemi ardhur rastisht, është puna shumë viteve. Jemi 3 herë kualifikuar në 3-të dyshe, provojmë 2 herë të para nuk i arritëm, herën e 8 arritëm, prandaj edhe na do të thënë fjalën tonë në ndeshjen e nesërme. Ndërkohë dy futbollistë e Vllaznis, Esmeralda Franja dhe Megi Doçi, shprehin se ky është një moment historik për futbollin e femrave, por nuk kanë frikë kundërshtari. Natyrisht që emocionet do të jenë të ndryshme nga ndeshjet e tjera, por kur të futemi në lojën e fushës, do të jetë e njëjtë si ndeshjet e tjera, duhet të japim maksimumin 100% tonë që të marrim më të mirë. Natyrisht që ne vlerësojmë kundërshtarin, por frikë nuk kemi asnjëherë nga asnjë kundërshtar, dhe ne kemi vlerat tona, aftësitë tona dhe natyrisht që futemi në fushën e lojës të japim maksimumin. Moment historik për ekipin tonë, moment historik për futbollin e femrave dhe në përgjithësi për futbollin e femrave në Shqipëri. Sigurisht që është arritje, është histori dhe është e kemi shkruar me gramat arta, por besoj që ne kemi për dhënë maksimumin edhe do të vazhdojmë akoma me këtë që bëjmë më të mirën. Ndese ekipi është i stërvitur mjaft mirë, si nga pjesa fizike, edhe besoj se tani jemi ditë të fundit, sepse jemi një ditë para loje dhe ekipi është stërvitur vetëm taktikisht. Kështu që besoj që edhe me ndihmën e stafit drejtues dhe teknik, që do të kuptojmë se si do të luajmë nesër, mendoj se ekipi do të shprehet në mënyrë më të mirë, por do më të mirë në mundshmi. Sfida Vllaznia Real Madrid për femra do të luhet mbrëmjen e Saints në orat 18:45 në Shkodër.